Rreziku nga Omicron, i cili ka alarmuar mbar botën, pritet të sjellë shtrëngim të masave edhe në Shqipëri. Edhe pse ende nuk ka konfirmim zyrtar të pranisë së këtij varianti shumë të transmetueshëm, afrimi i festave dhe lëvizja e qytetarëve shton rrezikun për hyrjen e tij. Ministeri i Shëndetësisë ka bërë të ditur se do të riçikohen kufizimet gjatë periudhës së festave. Jemi ndërkohë përpara periudhës festave, kur padyshim presim që të rriten edhe shkëmbimet, ndërveprimet mes njerëzve dhe është një situatë sa delikate, po ashtu edhe fluide për ecurinë e epidemisë në vend. Ndaj, ekspertët tanë po vlerësojnë me shumë vëmendje këtë situatë për masat që do të nevojiten. Mos harojmë që Europa po shton masat përforcuese. Holanda vendosi të mbyllë shërbimet jo esenciale deri në datë 14 janar. Franca anulloi festimet për